Përgatitje e projekt amendamenteve, veprimi i grupit të ri të deputetëve në kuvent, zvoglimi i numrit të deputetëve të VMRO dhe PMNS, mbetën agjente dhe këtë fundjavë. Edhe pse ishte paralajmëruar, mbetet e pasigur kur projekt amendamentet e kushtetutës do të dorëzohen në kuvent. Zëdhënësi i qeverisë Milje Boshnjakovski, dje pas dite deklaroi se akoma janë duke vijuar koordinimet rreth harmonizimit për ndryshimet e kushtetutës. Në atë moment, kur ato do të jenë në formë të shkruar, do të publikohen publikisht dhe do të dorëzohen në kuvent për finalizimin e tyre, deklaroi Boshnjakovski duke mos saktësuar më pas se kur do të mund të ndodhte një gjë e tillë. Afati i prej 15 ditësh që ia dha kuvendi qeverisë për përgatitjen e projekt amendamenteve, skadon të shtunën, por kryeministri Zoran Zaev paralajmëroi se kjo mund të ndodhte edhe para këtij afati. Sipas rrjetës së ngjarjeve, projekt amendamentet megjithatë duhet të vinë në kuvend nga mesi i javës së ardhshme. Partitë në pushtet i bëjnë thirrje VMRO dhe PMNS në opozit, që do kyçet në bisedimet për ndryshimet kushtetuese, por janë pesimistë se kjo mund të ndodhë. Por bisedime për projekt amendamentet është e sigurt se do të ketë me 8 deputetët të cilët votuan për ndryshime kushtetuese, të cilët e njoftuan kryetarin e kuvendit Talat Xhaferi se në të ardhmen do të veprojnë në mënyrë të pavarur si deputet të pavarur dhe se janë duke formuar grup të ri deputetësh. Me siguri, koordinatore e këtij grupi të deputetëve, sipas informacioneve, do të jetë Elizabeta Kançevska-Milevska. Në këtë grup deputetësh krahas Kançevska-Milevska do të jenë edhe deputetët Emilia Aleksandrova, Krsto Mukovski, Ljuben Arnaudov, Vladanka Virović, Sašo Vasilevski, Zeqira Mçilloviç dhe Nola Ismailovska-Starova.